Kosovën pa gjithë keqe fare. Tani ja kur thua ti fali Kosovën, mua më vjen. Ajo s'quhet tradhti fare. Mua më vjen shumë keq. Kur e thot një intelektual si ti, që fali Kosovën ja fali 1913, apo. E bëri dillin me Miladinin me gjithë tjerë e bëri. Ma duket se po përdor diçka stereotipe që nuk i prisin nga ty domethënë. Ka respektuar që janë të njohur. Edhe Roxha shiti Kosovën? Po janë të njohur. E ka një seri të vogël. Kujt ia fali? Pse kush ia dha? E kishte? Se e kishte në gjithë. Pas një rezistencë. E kishte, po çfarë rezistencë? Po bën. Kur fare rezistencë. Ku fitishin vendosur 113-ën, sepse baba Miladini do të shohin.